Paraditën e sotme, qyteti bregdetar është zgjuar me rrugë të boshatisura. Deri orët e vona të kësaj të diele, numri i kalimtarëve në lëvizje ishte i ulët. Ndonë se moti ka qenë i paqëndrueshëm, shumica prej qytetarëve kanë zgjedhur të kalojnë një ditë pushimi, duke qëndruar në shtëpi apo duke ju drejtuar plazheve. Përsa i përket situatës së COVID-19, në Durrës gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar 3 raste të rinj. Ndërsa në vend, gjatë të njëjtit hark kohor, kanë rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit 71 persona dhe po kështu një humbje jeta. Një 62 vjeçar nga Tirana nuk ka arritur të mbjetoj duke humbur betejën me sëmundjen. Numri të infektuarve aktiv në Durrës këtë të diel është 151.